Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik është fokusuar në ndryshimin e infrastrukturës për turizëm. Kjo po bëhet e mundur fal projektit tashmë në proces për ndërtimin e urës tibetiane dhe Via Ferrata në Jezerc. Drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik ka treguar se alpinistët përmes urës tibetiane ngjiten në Via Ferrata që ka gjatësi prej 450 metrave në fund të së cilës është edhe shtegu i ecjes. Drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik ka treguar se alpinistët përmes urës ngjiten në Via Ferrata që ka gjatësi prej 450 metrave në fund të së cilës është edhe shtegu i ecjes. Kadër të realizimit projekteve në fushën e turizmit, Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit është në përfundim edhe të projektit për rregullimin e urës tibetiane dhe Via Ferrata këtu në Jezerc. Projekt ky që është një projekt atraksion për bjeshkatarët alpinistët, të cilët e kanë shumë dëshirë si aktivitet dhe më në fund e po realizojmë në komunën Ferizajt, është ky projekt i parë që po realizohet i këti lojë, për shkak se maja nuk kanë ekzistu, si që po shije dhe thëtë edhe në prapavi është një urë tibetiane që gjithë turistët që vendosin në visu këtë pikë, për mes urës tibetiane më ndenë gjithë në Via Ferrata, e cila është dikon rrëth 450 metra e gjatë, dhe nga kjo pjesë më ndenë në fund të Via Ferratës është edhe një shtek i ecjes rrëth 2 km, që ata cilën gjitën në këtë zonë, në këtë pjesë, më ndej lëshohën në një pjesë tjetër për më ardhe dhe këtu ku ka hi. Këtu projekte janë zhvilluara, do të të në shumë vende malore, turistike, përshim brenda dhe jashtë Kosovës, dhe Ferizaj ka mungua një projekt të ti dhe këtë paralizojnë për e të parë, dhe shpresojmë që këtë projekt më ndej cilë edhe shumë të interesuar të kësaj fushë edhe nga komunat tjera, jo vetëm nga Feriza. Kryesisht, dashamirët e natyrës, sidomos ata që mirë me ecje malore, dhe thëtë tash në komunë Feriza, do të kenë edhe një mundësi të re, sepse mund të dhe të bëjnë në ngjitin e Via Ferrata. Edhe me këtë projekt, drejtëria jonë ka financuar bashkëpunim me organizatën Space Contact, për realizimin e këti projekti, dhe për post realizimit projekti të dhëtë është e parapore edhe certifikimi i guida i instruktorëve, cilët qytetarët kërë vendosin me orë në këtë projekt, dhëtë të duhej që para prakisht të kontaktojnë me njerën prej guida, i cili do t'i shëshëj dhe do t'i vendosë pajisit për shkak se nëse këtu në gjithë është pa një instruktor certifikuar, dhëtë konsiderot e rrezikshme për çdo qytetar. Ne jemi në fazën përfundimtare të projektit, sepse ky projekt do thotë shumë shpejt pritet bëhet edhe pranimi teknik, dhe mandej pas pranimit teknik do të bëjmë edhe prurimin e saj. Ngjitja në këtë vijë nuk do të jetë e mundur pa instrukturin profesional. Me këtë rast do të vendosen edhe tabela informuese rreth sigurisë, ka thënë dërgute. Jemi duke pritur pranimin teknik të këti projekte, do të të është kontraktuar një kompani licencuare që la bën pranimin teknik për të siguruar që i gjithë projekte ofron një siguri maksimale, por që manden gjitja në këtë projekt, do të tjetë tabela që nuk lejohet pa një instruktor të certifikuar, ne do të vendosim një tabel këtu, ku ata do të këtë mundësi të thirën për mes telefoni një organizatet se la manden do të menagjë këtë të guida, dhe si të tjilë dhe thot, ata morim përgjësin, mandej që në gjitjes grupit që dënë me unë gjitë në këtë pjesë, sepse ata e kanë eksperiencën e përvojen, dhe imsojnë se si duhet të ecin gjatë të Via Ferratës, përshkak se si do t'i kenë edhe pajisit e sigurisë, por ne nuk sugjerojmë që asë qytetarët në gjitë të pa personat autorizuar, sepse kuptohet, arsia është e lartë dhe mund të ketë rrezik. Ky projekt po bashkëfinancohet mes komunës dhe organizatës Swiss Contact, buxheti është 50.000 euro.